Të gjithë dashur, mirëmbrëma, ju pëndisht në Radio Lindja në këtë premte të bukur, një musafir, mund të them një trio musafir në Norvegji. Është hera parë pra që kemi këtë musafir, këta musafir, se gjithë mund e kemi propozuar njoni, po tash jemi tre. Edhe shkënaqësia jonë më e madhe pra që kemi edhe nderin të kemi në këtë kategori të musafirëve që mund të ishini tani edhe mund të dëgjoni. Kënaqësia jonë është e madhe që kemi filluar pra të lidhemi me muzika tjera, të pjesës tjetër zhongrit, jo ato që kemi mësuar gjithmonë, sepse ndryshojnë konat, edhe to konat janë çast mira që është kënaqësi ta keni edhe ta dëgjoni muzikën e musafirit Shpadeda edhe trio Shpadeda së bashku me Visorin edhe Tomor Kuqi. Vëllazrit. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Është kënaqësia jonë pra që jeni sonte këtu me ne, i kemi lajmëruar më herët edhe në portalet tona që do të jeni musafir në studio, edhe është kënaqësia jonë sepse jeni me një rast veçantë në Norvegji këtu. Të na tregoni pak më shumë se qëllimi që je vizitori në Norvegji. Ja, tash do të më thonë më pas se po jemi shumë mirë. Po për marrë i në folë, në amën treve, po njemi shumë i shqemi këto, për mua është tëra parë që po vijin në Norvegji, ka shumë kohë që këm pasë qef në ardhë këto, se dy djemë të tezës ne, vini edhe duci, në fakt, ata e njerës që të mund kanë shtinë gitare, ata e kanë jetu këtu një kohë gjatë dhe të vendash dhe gjithë këna folë që në ardhë në Norvegji, që jëmë shumë i lumë të që mu bo puna me ardhë, me një rast shumë të bukur, shumë të veçantë. Jemi të e kremtu pavarësin, 15 vjetorën e pavarësisë Kosovës, me një koncert që po menoj që është diçka shumë e veçantë për kretë ata që kanë marrë me na dëgju. Kemi po një program shumë interesant bashkë me Tomorën dhe Visorin që kemi ndërtu dhe tashmo veç kemi udhëtu në për Kosovë me këtë program, i kemi diku një 10 koncertat, 8-9 koncertin për gjithësi që kemi po me këtë program edhe në ratun të shumë mirë. Edhe nesër po besoj që na ka kalu shumë mirë. E po super. Për ata që nuk e dinë se kush është të folë, Shpadeda. Nëse nuk e dini, atëherë me siguri se nuk po merrni me muzikë. Kështu që shumë thjesht është kjo. Derisa Visari dhe Tomori janë edhe në Filharmoninë e Kosovës apo? Visari Tomori e kemi inxhinier të zërimit, ku ka më mirë. Po mirë, tash ju jeni si trio së bashku me Shpatin. Shpati përmendi që keni turneja ndryshme në për Evropë, që do të uthoni edhe për këtujt pastaj në vendet tjera në Italië dhe në Portugalië, kështu me radhë. Tregonë një pak, është hera po në Norvegji, apo? Po, është hera po në Norvegji, tash jemi shumë të, që me thonë, lumë të në që jemi këtu dhe jemi shumë kureshtar me po nesër që shkome nashku performansa. Po shpresoj që gjithçka kom me qenë mirë, se na kemi arë me një energji shumë pozitive dhe shumë të lumtur me qenë, me nda këtë program me juve. Shpati e ka një muzikë të mrekullueshme, edhe atë muzikë bashkë me Tomorin, edhe me Shpatin jemi mundu me bo me një format të ri, si trio, edhe deri tash me në koncertet që kemi pas, ka shku shumë mirë. Shtu që mund të Tomorin nga tregu pak ma shumë rrëth muzikës, se qysh... Po me Shpatin, shumë motin a vjen me punu bashk, edhe neve na karo bashk edhe në studio me punu, se mu ma shpesh bjen me punu në studio, se sa me bu live, kështu që i kemi rearanzhu shumica kongve që i kemi rearanzhu për këtë koncert, jam për albumit 3 të Shpatit, në cilin album mu më karo me punu në produksion në njonën prej kongve, kështu që ka qenë gogja knasi me i rimendu që ato kongë në këtë format, ku ka një lojloj shmerit madhe të instrumenteve, që kërësisht Visari i bjen një. So instrumente. Po jemi masi jemi trio, jemi mundu që për publikun mos me qenë veç 3 instrumente, po. Se ajo mundu të me qenë pak monotone. Kështu që Tomori ka laptopin me tingujt ndryshëm, me elektronik, e ka gitarën, Shpati e ka gitarën akustike, e ka harmonikën e gojës, i ka do efekte dhe kë. Unë e kam violinën, gitarën, bas gitarën edhe harmonikën që i ndroj gjatë lojës. Edhe në atë mënyrë krijohet një laramani që e bën programin me qenë ma atraktiv.
Kjo është një, dhe me thonë, një zhangër që biseduam e indie pop rock, apo? Alternativ indie rock. Indie rock, diçka. Gjithë e kam shumë shtirë me definu. Me definu, po. Po, këto kam tash verzionet që keni mi të gjunë këtë program, jam krejtë ndryshme prej studio verzioneve të kongve. Ka elemente aty këto normal që janë, që kanë mbet, via melodike, me gjitha ato energjia dhe performansa si e tilë është diçka krejt ndryshe, është shumë artistike, është si një farë lloj udhëtimi në për tingu edhe në për poezi që ndodhë. Këtë program e kemi ndërtu vjetë, në maj, e kam pas një ftesë me një festival edhe kam pas qef me shku me diçka interesant. Edhe do më thonë, me Visarin edhe të Morin, a njemi prit kur jemi fmi, pak, se kemi edhe familjarisht meq, kështu që e marina normal, tu rritë, e kena përsjel një tjetrin, qështë që nga zhvillu, kështë ka kena vodhën, e dhe më thonë, e kom pas një ndjenjë, që me bu më bo bashkë, kam ndodhë dhe shumë interesant, edhe ja kom bo një ftesë, të hapur edhe Visarit edhe të Morit, i kom thonë, hajde një meri një krejtë që ka dini me bo, po bo më bashkë me një dhomë, edhe pjarisi me lujtë me që do kamë, për këshyri më shka po delë. Dy të një ditë karu, reku, pasha. Kishë përmali pra me ta një zani. Edhe tu e pas qatë miqësi në thelb të këti bashkëpunimi, në ka shku shumë mirë, edhe o zhvillu diçka që për mu është në, e thëmë, pa rezervë, dhe më thonë, kulminacioni performansës të eme live deri tash që e këmbo. Ka ro me bon shumë formate ndryshme, krejt e kanë të vetën, krejt e më pëlqenë, po që kjo deri tash është qaj që më pëlqenë mas shumë ti. Dhe më tonë ato edhe hitet që i ki si shkëndije edhe molla e parë, plot mi s'ti përmeni tash me emna, se ka plot, a jonë edhe disa për këtyre që jonë në version 3 apo? I kam, dhe më thonë, hitin matë madhe ka më në ndëroj, që është kanga e parë, edhe për gjithmonë, edhe një nullë është bagi kanga dhe gjume, këto janë kanga cilat janë pjesë e programit, edhe një pjesë e madhe është prej albumit tem të fundit, që e kam publiku tash. Dhe më thonë, kam e pas material edhe për ata që mi kanë dëgju kong të kalume, po edhe që mi kanë dëgju do kong, po mundën me pa një farë shfaqje muzikore, që nuk besoj që mundët mi ura me pa për çdo ditë. Dhe më thonë, jemi tre veta në skenë edhe kemi dikun 6-7 instrumente cilat janë aty për rëthnesh, shumicës i bjerën orkestra Visar Kuqi. Keni me pa, po me nëjë nesër, besoj që është diçka shumë interesante edhe me pa dhe me një edhe është po më duket shumë e veçantë. Dy tre ditë kalon prej kur bash nëmër. Ishtë normali prap me ta një zonër. Unë më imi të regu kështu se, për shembull, për ata që nuk do të marrin pjesë se është edhe limitune vendi atje, ne do të bëjmë një live streaming për dëgjues të Radio Lindjes dhe shikues të Radio Lindjes me ata që janë në botës, sidomos ata që në Skandinavi, ku do të kenë mundësi pra edhe të ju dëgjojnë edhe të ju shohin në performancën e juaj. Para disa ditëve keni pas një performancë të madhe me një band njofshëm botror. Të goni pak këtë eksperiencë të madhe në Prishtinë, kjo ka qenë pikrisht për 17 shkurti. Po, ajo ka qenë, dhe me thonë aty kam qenë me një tjetër formacion, kam qenë me bendin që kam me 5 antarë, të më përfshi mu, në këtë rast nuk ka qenë Visari me të Morin atë formacion, se është tjetër loj performansës, kemi qenë para bendi Morqivës, në palatin e Rinis, kemi kalu shumë mirë, po di, për mua është hera dytë që po bëj muzikë si para bendi Morqivës. Kam bëhë dhe kur kanë qenë para 13 vjetëve, ka qenë taman 17 shkurti dita, taman kur ka qenë 15 ori pavarësis, ka qenë një energji shumë mirë sol, kena kalu shumë mirë. Po ajo është ndryshe për i kësaj si performansë.
A pritet ndonjë turne në të ardhmen, për shembull një projekt kështu që do të dilni edhe ta bëni një turne në për Evropë, prapë në Norvegji normal duke filluar këtu më ditë ulshu katalogët e poshtë atje në për Danimarkë, Suedi e Gjermani. A duhet për shembull organizatori, për shembull Visari për është muzikant, është filharmoninë e Kosovës, është filharmoninë në Mannheim apo? Po. Në Mannheim, në Visari ti vjen vazhdimisht më udhëtu në për Evropë dhe në për botë me një muzikë tjetër, thjesht i bie violinës. Për këtë projekt tash e kemi një koncert tjetër në Rom. Dëshira jonë është me bo sa më shumë që të muim, po ajo nuk varet veç prej nesh, do të varet edhe prej organizatorëve, varet edhe prej ftesave, varet. Është projekt shumë specifik, është i përshtatshëm për sallat e teatrit, është domethënë është pak më ndryshe për këtyre eventeve diskotekave që mundën me u pa. Edhe normalisht që nëse ka dëshirë për organizim serioz, atëherë na jemi maset, domethënë kemi më shumë dëshirë marrim pjesë. Kjo është ajo që organizatorët normal që dëgjojnë programin edhe ndëgjojnë, edhe me bo pak me fillu me ndryshu atë kohjen e atyre që vinë me CD edhe me synthesizer, për shembull, se tash u bo shumë, kanë kalu shumë vite edhe u bo një lloj i muzikës që mundet njëri edhe në shtëpi me dëgju, s'ka nevojë marr me pa musafirin aty kur e din që është duke kënduar një playback ose me një synthesizer, për shembull, që i ka ritmat të punuar prej fillimit. Po t'na shohin s'bashkut për qafruem, e të rokun dorë për dore bota flet. Kjo ashtë se jemi tri, ashtë tri. Tregoni pak në Kosovë, lloj muzikës tash veç ka fillu pak më ndryshu, se ke fillimi u bënë shumë bende, shumë hip hop, shumë këngëtar dulën për njerë, u prodhun më shumë se dentista, do shta me thonë, po a ka fillu pak me ardhë në Shina, për shemë muzika, pak njerës qënë me instrumente, me që si ti shpat që je për shemë dhe producent, kompozitor, tekst shkruz, a kam fillu pak me ardhë në rend ata njerës qënë me të vërtet profesional? Kjo, më dhoni përgjegje, ma ne kësha pas që Visari me dhoni me ndim për këtë, se Visari në fakt është me bërë muzikë me shumë projekte. Për vojën temë, nuk janë e farë eksperti i kësaj pjese, për vojën temë, unë jo mundu gjithë me bërë një muzikë autentike temën, me gjitha ta, për me mujtë me bërë qita, unë është dashtë me pas një dhe një punë tjetër, se është fështirë me një muzikë tilë, sot me mbjetu dhe me jetu prej saj me bërë një jetë të mirë. Nuk ka që sfitohet, po nuk mundesh me. Dhe me thonë, unë e kam një profesion krejt tjetër krasaj. Me gjitha ta, nuk me thonë që nuk më ka shpërbly, edhe ajo që kam njës me vrejt, është që njerës, edhe generatat e reja, për zbuloj muzikën që e kam publikun ashtë ta para 15 vjetëve, para 10 vjetëve, që ajo mu po më bënë më një shumë mirë, po më shtim me menu që në ashtë ta pas në vodi qka, që po zbulohet halo, dhe me thonë. Po Visari, për shembull, është... Te kona pak Visari dhe... Unë e shoh njën dy anë të kësaj. Do me thonë, njëna anë është që muj me thonë që ka projekte originale, ka artista, ka instrumentista, ka koncerte që ndodhin, mirë po ajo që njështë e kanë servume në për media, është këtë diçka tjetër. Për që ato dhe me ndohet që ka shumë hip-hop, ka shumë... Unë mendoj që s'ka boll hip-hop, ishtë dash me pasë edhe ma shumë Kosova. Kështu që, për na nuk e shuim këto projekte tjera, si kjo projekt, për shambull, nuk është i ekspozum në për televizionë, se është diçka shumë e veçantë, që është ta dhe shpati, për na e kemi një, personalisht unë e kom një shpresë të po foli tash për diasporën, se e kom vrejt një levizje komplet tre të njerëzve të Kosovës të cilë tjetojnë diasporë, se kanë kalu tash nështë ta 4 generata, me thunë, se si jo mi sigur cakt so, po kjo generata e tashme që po miret me organizime, jënë matë hapun, ndaj projekteve të tila, cilat jënë ma delikate, po dhe jënë matë pregatitun në gjdo aspekt për me organizu diçka të nivellit që është në teatr, ose me një salë koncertale në për qytetet Evropës, edhe unë veç i kam disa përvoja shumë të mira në Gjermani, në Zvicër, në Austri, me organizator kosovar, cilë tjetojnë atje, edhe tash edhe për këtë projekt e kemi një bised, e cila nështë të ndodhë, sigurisht ka me ndodhë, për Gjermani është fjalla, e për shpresoj që njerë që ndëgjojnë këtë emision, për i ty ne kanë ka dhe kësi loj njerë që na nuk e njohim,
edhe kishim pas qef me i njoft, jo veç për këtë projekt, po për shumë artista tjerë cilë në Kosovë krijojnë edhe janë aktiv, edhe punojnë edhe mundohen me bu diçka originale, pa kopju, pa e përdor playbackon, pa krejt ato që i përmendët, na s'kemi kur gjo kundër kolegëve që e bojnë ato, ajo është pjesë e tyne, gjithkush e ka punën e vetë, po kërë qenë mirë me pas ma shumë përkraja se që ka po vrej, do me thonë, prej pas luftës deri tash që kanë kalu, do me thonë, dikun 23 vjetë gati, 24 në shtam, do me thonë, 15 vjetë pavarësi, numri i bendeve fatkeqësisht nuk është rritë shumë. E kjo ka të bëj pak me këtë anën e organizimeve për krahjes, mirë po ato bende që janë janë shumë specifike. Edhe ata vazhdojnë me kriju pa marë parasysh rrethanave, kushteve, tardunave, si, edhe shpatë që tha, du të me punu diçka krejt tjetër për me mujtë me e financu këto. Unë vetë jam muzicien profesionist, po edhe mrenda muzikës unë duna kanë janë me bo kompromise për me financu projektet që unë i du mas shumëti. Më duhet kanë janë me marë pjesë edhe në projektet që nuk është që më reprezentojnë maksimalisht në ato që shkisha pas qef, po është profesioni tijlë, unë jam veç muzikant, nuk punoj diçka tjetër. Në këtë ras pju falenderoj juve për këtë emision edhe për këtë radio që nuk e kom di që ekziston, po Nina shumë mirë që jam këtu. Edhe krejt njerëz që e ndëgjojnë, edhe krejt ata organizatorë që janë që kanë dëshirë me bëu diçka të tillë, na jemi shumë të hapur me një mesazh në Facebook ose me një email, gjithmonë edhe shpati edhe të mori, edhe në krejt jemi qasur. Po ndërlidha që këtu, domethënë këtu arsyeja pse jemi është me çet projekt që kemi na trio, po çet tavolinë mes neve treve, të mori ka projektin e vet në muzikën e vet, ka projektin me Donovatosin. Visori ka projekte, do më thonë, qëtun që tavolin qele një 4-5 projekte, pa i thirë dhe njerës që i kena, do më thonë, projekte ka sene interesant që më të ndodhë, veç po vynë me pas pak edhe iniciativë. Pak edhe mbështetje edhe iniciativë për organizatorve që pak, me ndruat. Me pak ma ndryshe, neve në karo me provu, edhe në faktu me ne që nuk do të qashë këtë zimë, se nuk është asë risk, kjo, se ka njerës në gjithë qytete për Evropë që kanë qef me ngu diçka që shto, që pak ma ndryshe. E humbja kur ma ambëc më ka prit, ndorën tanë dhe o luneri patroj, via treja plambën ma përshkoj, lëk të gjata aftyën ma nga smoj. Po kjo nuk do me thonë që me qenë vetëm shqiptar, për shembull, se kjo këto evente mund është me organizu edhe me nacionalitete tjera, se kjo është një vetë muzika pa tekst, për shembull, ta tregon një lloj mesazhi edhe një tingull. E pastaj vjen edhe tekste normal me mesazhe, sikurse shpati që i shkruan tekstet, domethënë nëse i dëgjon tekstet është shumë e rëndësishme sepse ka janë mesazhe ato që mbesin, pastaj mund të dëgjohet edhe pas 20 viteve, 30 viteve, e jo për shembull pas tekste të muzikës pa mesazh, veç me thon diçka. Për shembull edhe një 3-4 akorde, atëherë nuk po bëhet interesante edhe me dëgjum. Ju keni pas edhe një tash po di a është trio bendi i shpatit ajo teatr, muzikë në teatr. E ki, se na ju përcjellën, faktikisht, na jena pak më special radio, se shumë radio që janë në Evropë, ose të na mediat, zakonisht. Ne kemi qef do njerës për shambët që punojnë si ju pak ma unik. Muj me thonë një ras për shambët kërë kërse ka ditë kush është Uta Ibrahimin, një ko. Por ne e kemi marë Utën, e kemi thirë, e kemi afru nga të, e kemi pasë edhe në Norvegji këtu, edhe i kemi jep mundësi që me pa bota që një femën është të shku në Kilimanjaro. A jeni në vetja ju? Adin, është shumë një sani madhë. E për që ato na kemi dëshirë edhe non-stop i promovojmë ata njerë që në mediat të na kur i këshyri, asko ka diçka për me flamur diçka, pas ka Skënderbeu këtu, hadi tash po kthejmë. E kjo është diçka tjetër, do të thonë se ju i përlidhni shumë më shumë flamujt edhe Skënderbeun në ato tekste të juja. Për shembull, kjo është vetëm një shembull. Mes të turmës po e shoh, sy një ma ka. Nuk është thirë me vrej, një
perëndeshti. Këta që trupi po ma thot shumë mire një, këthim ra pas kom e jem ja osht. E, tregoni pak për atë turnejen e muzika në teatrë. Kjo ishte shumë interesant. Muzikë teatrë kemi po, dhe më thonë kanë qenë një turnej me koncerte në për teatrët e qyteteve të Kosovës. Edhe është përshtatë gëzja shumë me natyren e këti koncerti, që ti programe, ma mirë me thonë, dhe këtë në aranjmaneve, ku është gëzja e përshtatë shme që njerët me qenë të ullën, mos me qenë e atmosfera ku njerët flasin me zvete, se automatikisht kër njerët janë të najtë në kom, bëtë pak ma e pranushme në një farforme, pa u komuniku, ajo të qysh njën marat njështë me folje dhe me u bo ma me shku ka party, se sa ka koncerti. Kështu që të e pas parasysh natyren e qysh e kemi punu këtë muzik. Në këtë muzik ka gogja qetsi edhe momente ku duhet muni edhe ajri i salës. Kështu që e kemi bo në për teatro edhe kemi pas koncerte në qytetet ndryshme. Kjo ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, që gjithmonë i bëndë, që është, ne gjithmonë programin e njëjtë e bëjmë, po se cilin herë, o një ndjenjëri edhe një përjetim i ri që ndodhë. Edhe gjithashtu, u përshtatë gëgja shumë me qatë qëtësinë e teatrit, që njerë të fokusohen, në ndëgjojnë, edhe ka që një mundësi që me, përveç Prishtinës, me bëhë dhe në për vende tjera në Kosovë, edhe muzikë në teatrë, edhe shumë ide e mirë, së në shpati dhe ka ide në këto me zgjanu, mos me qenë veç nata që e bojmë, po me u bu si një koncept ku artista tjerë performojnë në qatë setup, që shme thonë. Me shti edhe kulturën e turit në Kosovë, se në Kosovë për momente nuk ka për të kulturë të turinejat. Janë shumë pak qytete. Unë për vete kom pas qef gjithë me pas një qësi loj turneo me qësi koncerte dhe prita së më organizoj kërkush. Kështu që e merë iniciativën edhe e banë vetë. Adin, edhe që ato përthëm, thash ma herët, nuk është najfarë guzimi ma, se ka interes, veç duhet me ditë qysh me servu. Adin, e kemi pas programin, ka qenë programin për shtashëm, shumë kom hasë, do më thonë, një bashkëpunim te për në një gatë shmëri shumë madhe për ketë salave të atrave, ka përkra Ministria Kulturës, edhe veç që kemi kra punë, dhe kemi organizu për në 2 jave, kemi bo 6 koncerte. Edhe është mi pritë super. Është, do më thonë, një fotografiat në Instagram, këto koncerte kredi kemi gjiru, komplet, 6-at, edhe me audio mënyrë shumë profesionale, edhe kismet për tyne kemi me bu një film, një dokumentim të kredi të ati turneu, ku kemi me pas ka një kong prej herën këtë teatr, herën atë teatr, edhe me edhe unë i përshtypjet kërej turneot që shka shku. Po kjo është ajo që thash pak ma ere, dhe me thunë po mirë një kohje tjetër, dhe është po fillojmë pak me orë ka normaliteti i muzikës, edhe mos me mujtë përshamu pranu dikush vetëm se ka parë, dhe përdo me orë me knu përshamu dhe sot femën, pak me prit, pak mi kontrolu pak ma shumë. Soj përket pashpunimit me Shqipnin përshamu, është çfarë ke qenë disa herë atje dhe ki edhe shumë kolegë edhe bashkëpunëtorë, qysh jeni tash për shembull, a keni ndonjë plan për atje? Po, në fakt, tash jemi në përgatitje për një koncert të njëjti program në Tiranë. Në Tiranë kemi një publik të hatashme, gjithmonë na mirpresin. Shumë mirë, në Shqipëri e kam bënë një turne para një 5 vjetëve më bëu tash. Veç me Armen Gjaferin, gitaristin, jazz gitaristin, se njemi edhe për aty në fakt më ka linë që dëshirë me bo koncerte ku është ma qetë, ullë njerës, është si shfaqje. Tash jemi në bisedim, jo në bisedim, po në përgatitje veç, në planifikim me 27 dhe 28 prill, nëse krejtë shkën si mas planit, kemi organizu këtë koncert, në një salë shumë të mirë, atje është salë në qendrën kulturore të Kishës Ortodokse në Tiranë, ka një salë shumë të mirë, edhe dojna me bodi shka edhe ma ambicioze, dhe më thonë me skenografi, me valtarës, kemi me bodi shka ma interesantë. Gjithashtu dhe ato e kemi ndërmend me gjiru,
jemi biseduve tash me Top Channel, jemi marrë vesh, edhe po shpresoj që gjithë kanë shumë mirë, na aty në gati, po çto e kanë në plan. I paske qitë punë shumë të morë, tashtë akustika aty, ki du të me gjithë cëllat decibela mi e regullu aty, qa me vota, shtu të karo hise. E po mirë, me të vërtetë është knaqësi, sidomos ku jeni rëtu në Austin, apenim vetëm shumë mirë që jeni këtu, edhe me kolegë tjerë që jemi këtu. Kjo nesër do tjetë një mbrëmje shumë interesante edhe e mirë, edhe ne do të përcelim edhe në live streaming, si kur që thash edhe pak më herët. Unë zot ju moj shumë, sepse normal që duhet pushoni dhe të pregatiteni nesër, kemi edhe sound check-at e ato, po kisha pas qef ka një mesaj për të gjuhë se Radio Linjës, për që se jeni parë në herë këtu në Norvegji, edhe shiku se Radio Linjës mi ju tregu diçka atyre që mu përkujtu ata në të ardhme. Po veç përdu me përshëndet kretë komunitetin në shqiptarëve që jam këtu në Norvegji, jam shumë i lumë të në që jam këtu. Kom një shumë tregime, se ty shtash dhe ma ere, dy njerës shumë të ofërt mi, e shkum Bini dhe Ardioni, ose qytirion e Bini dhe Duci, një ere të ata që mi kam su akordet e para në gitare, janë emigrant këtu, më thonë dhe, ja u dihi e ka të paka shumë e di që është këtu, gjithashtu, me thonë që përnina mirë, dhe me thonë faliminderit për, më thonë, si pjesë e diasporës, që jeni kashë mbështetës për neve në Kosovë, vazhdimisht, të më thonë, sa e moj men, faleminderit edhe shpresoj që kam ju po të pak të disa për juve nesër. Okej, unë po thonë një anë tjetër, përveç këtë saj edhe unë jëmë shumë falenderu, se sarë kemi punë me njerës të Kosovës që janë diasporë, po edhe të Shqipnisë, gjithmonë kalojmë shumë mirë. Ajo që putu me thonë është, sidomos gjeneratat e reja, faleminderit që po na integroni në Evropë. Do me thonë, në përmjet juve na integrohemi në Evropë dhe nështa një ditë bëhemi pjesë e Evropës. Se e vetë mja mënyrë është kjo. Të morë? Isha faleminderu edhe une. Do me thonë, da i krejsoj një këpëritje dhe isha thonë njerëzve, sidomos ata që janë të bëhë muzikë, krejoni se audienca marohet, nuk është që o diçka që është e gatshme njëjtë dhe na kemi bujë shto kong, na shta fillimisht e bën një kong ose një album për veti, ma ndej e shek atat ka dalit që edhe njështë pja nisin me i knu ato me ty edhe me i ditë, kështu që mos mja nisë ashtu me qenë demotivu se me thonë akër kur s'ko me në dëgju këto, ose gjithë shko, në me thonë në qëtë aspekt, bërë një senet që i dëni, edhe gjithmonë ka me u kriju e me u rrit një grupi njerëzve që kanë me ju përkro edhe me ju inspiru, se është inspiru, se që të ashtu kërë në dëgjën dikush. Normal. Faleminderit shumë. Mos harojmë të tregojmë se kjo është e ju jeni ftuar prej ambasadës Republikës së Kosovës, nga shkencësia e saj ambasadore Anita Luci në Norvegji, edhe është në deri madh, do të thonë organizatori nuk i ka ftuar këta, po i ka ftuar ambasada. E tash pritet, do të thonë, dhe lëshojmë dorë te organizatorët që le të mendojnë mirë, edhe le të përgatiten pra ta bëjmë një mbrëmje, mundën me qenë edhe ka vera edhe mas vera, e s'kështu që le të pregatitën ta bëjmë një loj muzikë në teatr edhe në Oslo. Më shumë qafë, Kërsen. Më shumë qafë. Fajmderit shumë. Fajmderit. Suksese. Fajmderit. Shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër. Radio Rilindja.